Mirë, nga Teodor Gjerga për ngjarjen në Dukagjin, do doja të ndalesha tek Sara Demushi, cilën e shoh të pozicionuar përpara drejtorisë së përgjithshme të policisë në Mosgaboj. Sara, të përshëndes. Kur mos harro, është mega operacioni që ka çuar në pranga 12 persona, teksa 4 janë në kërkim gjithashtu, por më shpjego pak se çfarë ka ndodhur realisht dhe disa detaje ose një përmbledhje të shkurtër të konferencës që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit mbajti ditën e sotme për këtë ngjarje. Të përshëndes, Sidorela. Artan Tafani ka qenë pikërisht 39 vjeçari i cili në 24 qershor të këtij viti ishte shpallur në kërkim për grabitje në një pikë këmbimi valutor në zonën e Astirit, por vetëm pak ditë më parë uniforma blu bën të mundur edhe arrestimin e tij. Por siç duket, Tafaj është kthyer në dëshmitar të drejtësisë, duke hapur nëse mund ta cilësojmë edhe kutinë e Pandorës, duke rrëfyer gjithashtu për ngjarjet kriminale të cilat ishin pa autor. Ajo që në fakt pas dëshmisë së tij policia gjykata ka lëshuar 15 urdhër arreste ku deri në këtë moment që ne jemi duke komunikuar së bashku 12 prej tyre janë ekzekutuar ndërsa 4 persona të tjerë vijojnë të jenë në kërkim. Bëhet fjalë për Artan Tafanin, Lulzim Spahia, Erisian Abedini, Ligor Lomaçka, Bledar Berberi, Mariglen Topuzi, Bujar Abedini, Enrico Gjahyu Sandjes, Klia Gjata, Idriz Mane, Fatjon Veliu, Laert Haxhiu janë persona të cilat janë të vënë në pranga. Ndërsa se përket personat të cilët janë të shpallur në kërkim, bëhet fjalë për Lorenz Lalën, Firdeus Berberi, Kristi Bizheku dhe Endrit Çaushi. Policia në fakt ka ushtruar disa kontrole në gjithë vendin dhe pikërisht dëshmia e 39 vjeçarit ka çuar në zbardhjen e 6 vrasjeve, 5 rasteve të shkatrimit të pronës me eksploziv, 2 rasteve të vjedhjes me dhunë, 3 raste të sigurimit të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, 1 rast të kanosjes së punonjësve të policisë, si dhe zbardhjen e 2 vrasjeve të kryera në Greqi. Ndërkohë do doja në fakt të ndalesha në disa prej vrasjeve të cilët janë kryer të paktën gjatë periudhës 2021-2023, ku këtu do të ndalesha si fillim për vrasjen me paramendim të shtetasit Qajup Selimi, e cila është regjistruar më datë 1/6/2021 në qytetin e Tepelenës dhe autor të dyshuar për këtë vrasje janë Laert Haxhiu, Artan Tafani, Erisiano Abedini, Lulzim Spahia, Ligor Romaçka, Bujar Abedini. Një tjetër ngjarje kriminale regjistruar në po të njëjtin vit, në vitin 2021 në qytetin e Korçës, është pikërisht vrasja e Fridman Xhaferajt, për cilën akuzohen Laert Haxhiu, Artan Tafani, Lulzim Spahia, Ligor Romaçka, Mariglen Topuzi, Bledar Berberi, Idriz Manej. Një tjetër ngjarje po ashtu e regjistruar në vitin 2021 është ajo e vrasjes së Alban Semakut, i cili u vra në qytetin e Peçinit, ku autor të dyshuar të kësaj ngjarje janë pikërisht Laert Haxhiu, Artan Tafani, Lulzim Spahia. Ndërkohë nga ana tjetër ajo çfarë vlen të theksohet është se ka pasur edhe ngjarje të tjera të cilat janë zbardhur nga ana e dëshmisë të penduarit të drejtësisë dhe nga ana tjetër ajo çfarë vlen të theksohet është pikërisht edhe ku janë kryer kontrollet që për mbrëmjes së shkuar deri në momentin që është bërë i arrestimi të gjithë personat të përfshirë në këtë aktivitet kriminal. Ndërkohë në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar kapsolla detonator, silenciator, krera fishekësh, fara kanabisi, celular dhe automjete. Këto janë edhe ajo çfarë është bërë me dije ditën e sotme, por ndërkohë nga ana tjetër drejtori i përgjithshëm i policisë së Tiranës, i cili është pyetur edhe nga gazetarët lidhur me mënyrën se si Albert Tafani mënyrën se si e kanë bidhur, në fakt ka qenë një sekret hetimor e shprehur zoti Rumbullaku për mënyrën se si ka çuar pikërisht në zbardhjen e këtyre vrasjeve të ndodhura ndër vite. Ndërsa sa i përket Laert Haxhis, i cili ndodhet në fakt në Greqi arrestuar dhe gjykata ka refuzuar ekstradimin e tij, zoti Rumbullaku u shpreh se janë në komunikime me homologët për të bërë të mundur edhe ekstradimin e tij drejt Shqipërisë. Ndërkohë nga ana tjetër në fakt lidhur me ngjarjet për të cilat janë kryer gjatë këtyre viteve të fundit, bëhet me dije se një pjesë e tyre janë kryer për llogari të Laert Haxhis, ndërsa një pjesë tjetër për përfitime monetare. Okej, Sara, mirë, faleminderit për gjithë përmbledhjen fakt që i bëren në mënyrë përkryer, do thoja, të gjithë ngjarjes edhe të gjithave që kanë pasuar, një nga një në fakt që çuan në këtë edhe një mega operacion tjetër, të paktën kështu ta konsideroj drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit më herët. Faleminderit shumë, Sara.